Gjitha me një. Edhe gjysë orë mbyllet klasifikimi. Akoma kemi mundësi me u fut në top 20 në Ballkanit. Atë 4 minuta thot, like edhe share çuna, like edhe share. Janë të ardhë, dojnë me na rrëzu, dojnë me na sakatu, dojnë me na mjet, dalim nga pikët e turpit, nëse kemi mundësi. Tani vin. Tap and tap edhe share. Okej. Tap and tap edhe share. Atëherë, atëherë. Like, follow, share, like, follow, share, këtë një pikë shinal. Mi mbrama, si kalu, tajni mira. Përshëndetje. Mi mbrama, si jeni? Si keni kalu? Dhe qaf pras. Ai thotë ne. Ku je vëlla? Ç'e çfarë natën kështu për jashtë vëlla? Po s'duhet për ty se ku jam se s'jap kujt llogari vetëm Zoti, se ka rrië punë të mirë. Ç'është kjo net me natën vëlla? Like, follow, share, njerëz mi, like, Ke për të follow, ftohtë, share. ke për të hëngër plavitën. Po, po s'ka hall në gjysë se do më bëj. A ne Yes, përshëndetje e çik çikitën dhe që të kam pro gjithë këtë king e ke live, këto një në tre çuna dhe Bro, duhet ti përshëndet apo asnjëri s'm përshëndeti? Ja, tham përshëndetje, Mirë, si mi po. mbrama, përshëndetje. Si keni kaluar? Mirë? Ai Jeni nuk për lidhje zhive? Nuk kam vak me bu muhabet. Unë me Okej, për gjokën ti me vandamin. Çuna dhe goca, like edhe share të gjithë. Ujku Like si edhe jago. share, njerëz mirë, mos u Herën e përsërit. fundit që ka lujt Ujku me mua raf 8-2. Like edhe share të gjithë. Like edhe share. A të shok dhe mi like edhe share, gjithë, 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 gjithë. Tap tap gjithë, like edhe share të gjithë. Përndani shishe u sës. Like edhe share të gjithë. Jo, në qoftë se keni mundësi, gjithë like, du ta Like edhe përplas. share të gjithë. Për dy, për dy, për dy. Amon fut në lojë, share një like. Share, më zoti bekot. O njerëz, po patët mundësi ma rrif një herë të kolin, si ku me që të rraf në armik. Tap and tap E kupton? share, tap and tap share, tap and tap share, çuna, jet një trapik shat për zoti u Mos bekot. keni pikë mëshirë fare, zero mëshirë. Nuk ka mëshirë për këtë. Like edhe share. Valdo të rritë Zoti. O njerëz, të gjithë bashkë në herë tresh. Mos keni mëshirë, o tjero. O zgancuni, o tigër, man. Për të O të të Rritë Zoti, e, në herë tresh gjithë bashkë. Like, Kur share, dalë herë follow, tresh, like, vetëm share, like. follow, është loja e parë, duhet me marrë një lojë të s'bën. Ka dalë për tre njerëz të mirë. Në herë tresh është momenti mi shkatru. Ti mendon se mundesh me mund mu, nuk ja del dot se ka shkruajt i madhi Zot. Kur si e di mërë se ma ke bo kokën, ta masi patate E ka shkruajt Zoti, gjë që është e shkruajt me nuk mundet njeriu ta tjetërsoj. Që thuti? Na duhet një lule njerëz mirë krejt Jeni bashkë. besimtar? 3 Jetë minuta një lule 25 të pushim sekonda, i thjesht, tek lule nëse dhe keni fut në mundësi lojë. Autobala të Miau, miau. Njerëz kot. të mirë. Në herë tresh, Njerëz në herë mirë krejt tresh, bashkë. Për tre, të rrim karriera. Mirë. për tre ku dale. Njerëz mi do të na bëni lojë të bukur, ai të marr vesh mos ta sa pa lidhje. Për 3 minutë kot, çdo pikë tre fishohet. Hecim, Për- hecim. për Ma tre. i të kol që Për tre, sa përtoni. ka një për. Njerëz mi ku shko mundësi për tre sa ma larg. Auto, TikTok, durit zoti familjen. Njerëz mirë. Lujm, lujm, Të gjithë lujm, lujm se iku o raka. Lujm, lujm që është edhe vendami e burr, është edhe vendami se është i rrezikshëm. Po ti krejt bashkë njerëz mi sa të keni Po, mundësi. Futi Krejt për follow mi tre. po autobala u kë. 30 sekonda për 3. Futi Dhe krejt zotëri bashkë, mos keni mëshirë sa t'ju bë zemra. Po njerëz Krejt mirë, follow mi për po tre, për tre, autobala u kë. 25 sekonda. Bëm Gaj godit, gaj godit. Zoti. Krejt bashkë, krejt 20 bashkë, krejt sekonda, bashkë. Sa të keni mundësi, tikim sa ma larg. A do me ta lidhësh? Tani është momenti me lidh kol kuzhinjetën. Kanë njerëz, kanë njerëz, kanë Një njerëz më sekundë, kurseni me një like edhe me sekundë, share. Kanë me gjujt në fund se ko në 5 sekonda snaj. O Klev Hysaj! Durit zoti familjen. Ah, kol skili. Websiz. Jetë, s'kena gjënë të rëzi. U bo në dhe, ma ke bo kokën ta mos i baston vjeshte. Like, like, Duket like. vetë gjë. Like, share, follow, like, share, follow. Ujk. Loja parë. Like, share, follow të bëmi bashk. Të bëmi bashk. Të bëmi bashk krejt. Presi s'ka marrë loja, mos duket vetja 37.000 pikë. O njerëz, a ka dikush a ka dikush një dorezë, njerëz? A ka dik o çikita, ke dorezë lart? A, mon e njerëz futa në lojë mos e leni me fitu. A, Mos e mon. shleni, mos e shleni, fjala, Ju, fjala. ju e zoti. Fjala, fjala. Ju e zoti, me Van Damme nuk kam ndonjë gjë personale. Normale në Van Damme s'kam qejf që të fitoj kundra meje, se e kam kundërshtar sa herë luajm, por ma shumë se e urrej këtë ujkun e Shijakut në lojë, nuk du ta lej këtë njeri të fitoj kundra meje. A, mon e burr se nuk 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 ngjohet. Vetëm për këtë. Vetëm për këtë, mos e lejoni. Nuk ka rëndësi se si merret loja, thjesht du të dalim ne një qoftë edhe një pikë para fitues. Shpërndani lojë. Kush ke dorez? Në fund të 25 sekondave ta hedhi. Loja e parë, mos shleni pe. Edhe këtu edhe këtë Çikita. O, kolë dhelë, bro, si ka gjyshi e ke hori pulë copë, bro. Do të shkull mustaqet me pinca. Mos e vrit. O, kolë dhelë, bro, a ke hori pulë copë, bro. Prit, mos u mërzit, mos u mërzit, kolë kuq, mos u mërzit, mos u mërzit. Ç'ke ti? Njerëz mirë bëni bashkë. No problem. Sa të bësh No problem. Ej, o, Po po, po, nuk ja ki dorez. Po. o, Van Damme. Ja ka kokën, ama si dhe Po pa, njerëz, zot. i dhërët njoni i dorez, o Çikit, i dorez. A ki dorez Orion Morkin. Po i dhe i dorez njoni e buço kjo. E runja fu më se. Ah, 8 sekonda, o ragazzi. Runja fu më se se gjë Ferrari. O ragazzi, po i dhe e burr njoni Kini e burr. kujdes punin, që kish, bravo. Mos na e morën me snipe. Oh no. Na e morën me It's snipe, na pretën. Pa, unë e pash atë kruhut pozitivitet. Si se. I po ta Pamje. preto si thak më Ciao, së bro. Na gjudi dorezën. Harmonia, Ja, do të të po, dash ngru loje mimi pi. Popi. Thank you Popi, ti nuk je normal. Dash ngru loja Top 26 me rob shtëpie. A fitum dorez? Bom Jemi gabim top zgjidhën dorezën. 26, jam në renditjen. Bom gabim zgjidhën E, dorezën. për zotin jam në renditjen e Ballkanit, më ka kthy TikToku. Që është më na prembes Ti çfarë renditje lu? Njerëz mirë shpërndanja live-in. Shpërndanja Edhe live-in. edhe jam ë, gjithmonë Mas kaq kohësh në Itali, ha, pasën ik shumë do që e kam top ë, top 20 që e ka 158.000. Për të. Mos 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 Po njerëz mirë, jemi në herë tresh. Çdo pikë trefishohet, 2-3 vet nga i goditje. Po fut këtë ka pak. 2-3 vet Vis një në goditje. herë tresh. Eshtë. A e pa si na morë lojën me snipe. Futën çdo person për të. Po Çdo ke person vyse, për mos të. gjuj mo. Një gjithë. Do të gjujnë dikush tjetër. Mos gjuj mo Share, ke share, vyse. share. Herë të shumë për tre. Herë tresh i tjetër. Popi! Qa të another, që ishte kjo? Hum, hum. Ë, a kemi në shok për të, bre? Mëse fërkam mjekrën. Dhy, dhy. Për të më burrë ka kapë, se si ka gjytë Ha, palesa. ha, ha. A kom në i shok në i patriot që ka Një mundësi. lule për të, a kemi në shtëpi pushke këto më burrë. Ti thot? 15.000 pikë sa të shtë. Ne. Për zotin unë respektoj shumë babin tatë maj men qysh herët kur jeni fut i herë të dy kështu që kena bo ma vetë ma mena, më keni thonë që do më takoni kur të vini në Shqipëri, po se keni bo. Po njerëz mirë, jemi në herë tresh ju rujt zoti kush ka mundësi. Ja se një herë shtëpi pushke t'ja çoj zhitën. Share, share. T'ja më vesh. Ku Po, bo njerëz ky mirë. shkoj 48. I ka gjujt, i ka gjujt, i ka gjujt për të. I ka gjujt për të. Mja plas dikush në një gjo, i kemo njerëz mirë. Mja plas dikush për shembull 15.000 pikë afrohemi, se i ka gjujt për të. o burrë. Share, share, share. Kom në i shok në i patriot që ka mundësi me gjujt herë në herë tresh. A kemi dhe bablok më burrë, për të. Kemi asnjë. Like, follow, share, like, follow, share, like, follow, share. O njerëz mirë. A do japin het gjithë tre pikëshët, shpërndahet live më t'i bje, më të vinë i mik. Rastisht, në i babaxhan nga ato shtëpi pushka ju tregoj ju si, si e morë gjyshi lojën. Unë nuk du ta shpërndaj live, nuk du të vjen njëri më sedër. Like edhe share. Por, vetëm ashtu. Share, like edhe share, like edhe share, like edhe share. Shpërndani pak live, që sa pikë i kanë gjujt në tresh, 51.000 pikë. Like Jepni edhe pak share, tre like pikë, edhe share. shpërndani kësi live. Lojën e parë na e morëm në snipe. Kjo është loja 2, 2-0, as si lojë s'ke e morë. Like edhe share, like edhe share, like edhe share. Jemi 100 veta burr. Bëni like të gjithë. Bëni like, bëni like, bëni like, bëni like, bëni like të gjithë. Like, share, like, share. Njerëz mirë, këtë lojë s'ki mo, këtë lojë kanë ikë shumë. Janë shkut shumë. S'ki s'kthehet këtë lojë mo. Që bosh. Më nervat kanë lonë, je vjetru, e kupton? Nuk mund ta kapsh më gjahun si përpara. Ma men ti që s'ke pas bo, ke pas hy në pus, ke pas, u ke pas zi me shi gjetllën, ke pas bo dhe gjonësh. Ti tashi, je po ma shumë çun qyteti se ne tjerët. Ti, ti tani, ti në domatet nuk i mbjell më vetë, po i blet gatshme. ti thu, nuk e më kështu dhe, o i vështirë TikTok, o bro. Ne vaj lesh tash, mos u merr me këtë sporti. Ti, a ma men kur ke pas nejt mojt dollapit me Florin oficial, tu bajt karrike. Ha? I ka ik menja. 2-0 njerëz mirë. Kena fitu. A do e shpërndan live-in? A do e shpërndan pak live? Like edhe share. A do e shpërndan pak live? Po rrapa në këtë lojë çfarë shumë. Le mos e rrifni mos e gjunaf, gjunaf. Sa kam gjujt për O njerëz mirë, a do fut me herë në herë tresh, ju rujt zotin, del dy herë për tre, edhe tani ka dalë herë tresh, sa të hapët herë tresh, Për të ardhur. a do fut me herë në herë tresh si mas mundësisë. Like, share, like, share. Për të, çdo person ka të goditje më burr. Futu më burr dikush. S'besoj se shkon prap aq pikë. O njerëz mirë, 10 sekonda Për tre. për tre, tek goditje, Për tre më burr, për tre mos tek goditje për tre. Like, follow, share, njerëz mirë. Ecën, ecën, ecën. Ecën. A do kena mundësi ta marrim të lojën në treshën njerëz mirë? A kom nej shok, nej patriot, nej shtëpi pushke që ka mundësi? Shpërndani like. Like edhe share. Bëjni like më burr, bëjni like më burr. Tre pikshat më burr, tre pikshat, as kemi ndonjë shok. Mos u demoralizoni më burr. Tapen, tapen dhe share, tapen, tapen dhe share, o çuna. Një lule na duhet. A kemi në e bablok më burr, mos hajni presionin. Për te, për te, për te, për te, për Po te. pik tre fishohet mi rujt zoti ma përplas e edhe ta mos i shëlqi. Sa t'ju bë zemra më burr. Babloki tu i zoti. Sa t'ju bë zemra njerëz, këtë ka pak më burr. Po ti për të njerëz mirë, çdo pikë tre Këtë ka pak fishohet. më burr, si ja dali mu bo bashkë, s'besoj se shkon prap 50.000 o burr. Çdo loj 50.000 s'besoj se shkon. Çdo loj 50.000 zër se shkon, a nështë edhe shkon. Futi krejt bashkë, ka u, ka u. burr. Nuk besoj se shkon çdo loj ka 50.000 o burr, se Futu, futu, Auto, futu, TikTok. dikur këtë ka pak, babloki tu i Po njerëz zotit. mirë. 10 sekonda mi rujt zoti edhe tek pak. goditja. Ti shkut me edhe Tek pak. goditja se gjujt step. O Klev Hysa, o të rujtë zoti familjen, Ta ta morë shtof më zoti burrë një brejt. lojë më burrë. Ta bën tap share. Bablok e të rujtë zoti o bablok, a ki dorez? O bablok, O, TikTok, bablok, aty. a ki dorez o vllo? A mos ki dorez kot pa dashe? E gju 25 sekund, o ujk! Kemi dorez, kemi dorez 25 sekund, a kallëzoj njerëz e pik bola në dorez. Më mirë, bra, o njerëz mirë, o Klev Hysaj, patriot tjerë kush o, do hullim dorez, futmim dorez 500 pikë, 1000 pikë, 2000 pikë, sa të keni mundësi. A si si e përgatitur Njerëz shumë. mirë, një lojë kena u për 1000 pikë, le e E di ndjek me kujdes, pranaj pranaj se kam në këtë lojë. Jam të e pa me kujdes se si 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 e menaxhon një Na 5 duhet ta luajmë në dorez, futni krejt bashkë, nëse një të mgjun të një shërë. Sa e ka Dikush sa 200 sa pikë, dikush 5000 sa pikë, dikush sa e 800 kokë pikë. rulli e ka Futni kokën. krejt, më burrë, një lojë ta fitojmë më vlla. Sa e kokë rulli e ka kokën, bën nësi i fort. Vetëm 500 pikë futni në dorez, 200 pikë, 100 pikë, kapele me musteqe. Të mushim edhe në galeri pikët. Prit, prit, o bablok, prit si kop. Në dorez, o vllo, dorez, o babush. Babloki këtu shlo dorez dhe kapele t'i mushim galerin me kapele. 15 kapele, i ke lanë do pikë. Ka po mund të mund. I ke mush do sene, po kanë met për një gitë, për një gitë, sa ki kanal. Po njerëz, Nëse ke like edhe mundësi, share të sa gjithë. kapele. I ka gjyrt Babagjani, po. Denis, Jo, është nuk ka ka Babloki, ka ka Siena. Po, sa është, na duhen 15 kapele për i njëjtit. Qive më rodhën sa të zgjodh më. Bravo! Futi vetëm dore 500 pikë që mi Shka dorez këne? Shka dorez këne? për pesë. Futi Shka dorez këtë këne? dorez. Dorez këne, dorez këne. Vetëm kapele 100 pikësha. Dorez këne, Vetëm po. kapele në mustece. Dorez e burr këne, ka në një Futi këtë, futi këtë, futi këtë. Futi këtë të marrim një lojë, një lojë më burr ta fitojmë. Doktor Sale, Futi këtë në dorez, dorez, dorez. Futi këtë dorez, një lojë ta marrim. Se i gjujnë ato, Ty gjujnë. pilot dorez, dhe Tironës. Dev Hysaj Tironës e të rujtë. Po! Sale. Babloki këto e zotit bekoft. O Van Damme, as i pikë s'ka kap në dore, se nështë nuk din me gjujtë. O Klev Hysaj, o Tironës. Kur gjush giftët duhet me shtyp dorezën. Dy një, bë. Lak shtyp dorezën, pastaj gjuj. Dy fitore keni bo, jo një, na një kena. 2 me 1 për. 2 me 1, me këtë lojë. Autobola trujt zotin familjarisht, O Tironës, Autobola Klev Hysaj, edhe Babloki. ju rujtë Sa më shumë like, sa më shumë like. Punë gos. Dorez nuk kena marrë. Autobola, këtë fëllon mi bo bablokit, edhe O Klev Hysaj, Tironës, ta shtof zoti bereqetin e të rujtë zoti familjen. Na e keni bo zemër mal. Ma lidhni mërë këte skillet lodhme. Ka dal për tre. Dy vetë tani dy patriot nga i goditin erë tresh. Mos gjuni dy herë se vetëm i gift e ka për tre. 25 sekonde për tre. Me këte lojë barazojmë. 2 me 2 të bëm tek finale. Dy vetë tani nga 1000 pikë, 2000 pikë, sa të keni mundësi? 1000 pikë, 2000 pikë, 500 pikë, si mas mundësive, 10 sekonda. O Tironës, del për tre. O, Vandam. Po, Ja rujt zoti Tironësi me gjithë Klev Hysën, dy patriot që janë të gjujt për momendin, që e morëm ta kthejmë lojën e me na rrafto me zero tallështi, po me pse të mund e të si me të kësaj magjari për pjesë, si me të zanë breshka, edhe unë e përshëndes Autobola UK edhe Bablokin. Bablokit ja priv zoti marë mirë, ka me ka e vonë, mërë zoti e rujt babushin, s'ka dorez ma. A mos ki dorez ujë këte anej? Nuk e di, nështë se kanë marrë dorez. Ja, këtë lojë s'kena marrë, duhet me prit X3-shin, mos u gut një. Po njerëz Njerëz mirë, vetëm live se del për tre. Me këtë Live lojë dhe barazojmë share 2 me 2. Nuk është live i mirë. Futi vetëm 100 pikësha, kush e gjujti këta? Ah, dorezën, kush e gjujti dorezën tani? Shpejt e gjujti dorezën. Gjujni vetëm 100 pikësha, 200 pikësha, ta shfrytëzojmë dorezën. Futi vetëm pikësha. 500 pikësha. Vetëm njëti presoj fushin të linë. Shfrytëzoni Po, Van Damme. vetëm me pikë vogla. Po, Van Damme. Po, Pse e përmenë dorezën për mik, dorezën përmenë sekondët fundit, ja prish erë treshin, kush ka dorezë? e pyta, kemi doreza, kemi më thonë, po, kemi. Numri 100, numri 23, jeni në vendin 23. Se e gjulë për para, ja, as i gjon dorezë, as herë treshin nuk del tani. Prit mos u gut se del 2 minuta del. E mbrëmë. Mirë, Van Damme, që të them shoku ti? Pa që do ti me pyt, ti pyt, i minutë të fundit lojës, kush ka dorezë, jam fillim lojës. Like edhe share, like edhe share. Like edhe share, njerëz mi. Të Like edhe strategjia, share. po mos më të përgjigj kush do të harroj, pse po? O Sergio, të rryt zoti Van jam Damme, se vret me. Van Damme, si tha, pyet në fund tha. Ky kujton se ata 20 sekonda fluturojnë. Po, po, po mos më mos më ju përgjigj kush u ik, si bëhet domethënë? Kur ta hedhë dorez, kur të mbaroj loja? A bëj ke skem tjetër? Kujto se janë në dispozicion të s'të përgjigjen, ti pyetet të s'të përgjigjen. Njerëz mirë, like edhe share. O Van Damme, a e sheve Van Damme? U hull doreza në fillim, në as herë treshin nuk dole, e shë. A E ka kemi gjujt pyetje ky, tani, a Sergio. kemi tjetër ma, a keni njerëz mirë ndonjë dorez kush për në fund o burr. Doreza Bëni më like, pyetët po, e po, Van bëni Damme. like. ti- O Van Damme, ta kesh men për herë tjerë, dorez pyet i minutë fundit lojës. I minutë të fundit pyet kush ka dorez. Jo fillim lojës, a e gjujnë rob të harrojnë. A kemi në fund në dorezë njerëz mirë. Nëse jesim me këto pikë kemi të humbur lojën. Nëse rrim me kaq pikë kemi të humbur. Bëni like të gjithë. Sa është një shoqë një gocë be. Aja ku të hike s've ma, ka lënë ka një njeri ta gjuni dorezë ka jo, po sa këto. Aja ku të hike s've ma, ka lënë robi ka një shet terrenin këto. Sa është? O njerëz mirë, futni Po këtë. njerëz. Edhe ju me ju rujt zoti, kuptoni lojën, nuk quhet dorezë në fillim të lojës, se del herë treshi. Dorezë duhet gjithmonë për në fund. Për pesë, i kap si kap, dorezë është shu tafti bafti. A kemi që kish dorezë ekstrash? Provojni shitni, a keni dorezë reja që kisha ekstrash, a gjithë keni shleni? Gjithë keni doreza shtesa shleni krejt tani. Futni rrezikoni, shitni a mos keni na ekstrash, a na x2. Nëse s'keni futni me tamen sa të kemi mundësi se ka shpike e hupim lojën. Ka gjithshuj ku ka, Po njerëz. futni me sa keni mundësi. E morën Klase lojën. ka i goditje, snipe. Snipe se e morën lojën. Snipe e Snipe, morën. po njerëz, snipe, barazojmë, snipe. Snipe, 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 snipe. Snipe, po njerëz. Po Klevisaj. Futi snipe, po Snipe, po njerëz, te Futi snipe. Futi për pak, futi për pak. Ja ti Gjithë pak, shtes, po njerëz. shtes. Po Klevisaj. Bravo, Klevisaj. Vanda. Mos ma prit po lojë. Zotin. Autobola u kë zotit bekoft, e ke lujt bukur. E, babla, zotit. Ej, ua Van Damme, a ti qa gjyti shka bo Klevisaj? Shi se ja ka morë lojën. Kjo finali ere, kol, Brek Salepi. Ndjec mirë edhe net zotit, këtë bashkë finale. Oj, mbyllet loja funit për sonde. Me këtë mbyllet Ndjec mirë renditja. edhe net zotit, bëj një bashkë. Ragazzi, Mos t'ishte dhënë po, po, autobola të mund- shtes, e hupëm lojën. Ua Tirons, ua Van Damme. Për të. Na duhet që Van ke Damme. lojë. Ma gëzut zemrën Të me gjithë zot. live shpërndani live-in. Njerëz mirë, në herë tresh, mos Njerëz gjuni mirë dorezën për fillim të lojën. Finala rrezikojnin. Veç Për që ke tre. lojë na duhet. Çdo pikë tre Loja episode fundit njerëz. o çuna. Ua Tirons, mos gjuj motën se nuk ti njeh për tre. Veç një person Do do të gjujë gjujë tre çdo tre person ndryshe. ka një gift për të. Çdo person mos gjujni veç ai se ka për të. Një As dhuratë një një. goditje tjetër, i patriot tjetër. Kush nuk Edhe i ka- patriot kush nuk ka gjujt për të. O Bert, rujt zoti. Tani like se del herë treshi. Njerëz mi like edhe lule, like edhe lule del për treshi, mos gjujni asnjë gjë. Like edhe ku dale për treshi, krejt bashkë t'ja dalim. E zoti e beko babloki bre që ka marrë këtë lojë. Ishte loja spektakulare, auto bala u bë që ka të situatën. Dua shok shtes! Dua shok! O Klev Hysa e të rujtë zoti familje, o Tironc, a je këtu, tani me, me këte herë tresh jo të dal, duhet bëhemi të gjithë bashkë ngaj goditje, me strategji, ngaj goditje të fortë zhivëm ta vëmë. Na rrafën 2 me 0, kemi barazu 2 me 2 kjo finalja. O Kol Skilje, ti shkun publit e. Ma ke bo kokën tamam si, si vëden vjeshte. Puplet, jam Kol Gjoka. Luajm të gjithë ke herë treshë se s'kemi doreza, ju lutem. Nuk ka lojë tjetër. Gjithë ke loja, gjithë ke loja. I shkun publit e. Kol Dëpsizi, o njerëz mirë, gjithë bashkë për tre. Mos i leni me në ikë shumë pikë, gjithë bashkë për tre. Për tre. Është finalja! Tani duhet me e lidh kol kapartonin. O Klev Hysaj! Bravo, gjithë bashkë, futmi lojë, futmi lojë. Futmi lojë për tre. Edhe 20 sekonda, o njerëz, për tre, gjithë bashkë. Klev Hysaj e të rujtë zoti familje. Ta lidh zhivan! O Tironc! Klev Hysaj! Gjithë bashkë 10 sekonda. Ber djali, ti shkun puplet Markol Kapartoni. Si kujto se ka vdek gjysh ujku zi. Kush je dira? Kush je dira? O Ber! O Kol Kapartoni. Ma ke bo kokën tamam si, si spec kopi. Ka to specët e vonë që rrinë në shtator. Falëzohet Çikita këtu më ma rruf shpatllakën. O më rruf shtopët me gjithë goglë. Qa le keni? Më u fut top 20 er burr. Ndihmoni të futëm top 20 er burr. Ndihmoni 1 minutë e 55 sekonda lojë. Për zotin. Like edhe share të gjithë burr, o moderator, o shoqëria ime. Afrojeni lojën e burr. Akoma. Babloki këtu të rujtë zoti, autobala dhe Joni edhe gjithë të tjerët me lajka me lulën. Në amanat zotit futni këtë bashkë, viq se të luj ta fiden, duhet të... Ej, viq se të luj, na duhet që kish dorez, që kish dorez, kanë gjujt doreza, kemi që kish a... Kanë dorez, a kemi që kish, që kish, me aprit dorezën, që kish, që kish. Njerëz mirë kanë dorez. A kemi dorez në ta mbrëm lojën? Kjo është finalja. Ashtë finalja, që ke lojë na duhet. E pranvera, mos ki dorez. O Elit, nuk o gëmoni këtu, bravo. Futni në dorez. Futni në dorez. Futni në dorez. Pikë, 2000 pikë. Futni në dorez, se s'kemi dorez. Shfrytëzojnë O finalja. Dorez. Futin 500 pikë, 1000 pikë, më burr. Futin dorez këtë. Futin dorez, O Tiron, zonë më burr. Gjithë bashkë, o njerëz. Në dorez. Gjithë 500 bashkë pikë, për 1000 pesë. pikë, se në zonë më burr. Pa, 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 O pa. Klev Hysaj. O Tiron. Futu më burr. Gjithë ta bashkë. finale dikush dorez, më burr. Tjetër në rrugë zoti tek goditje. Ja ka kap për Ka ik pesë. shumë. O Klev Hysaj. Mos gjuj mo amigu im se vetëm Luani bo punë. Klev Hysaj Tiron styrit zoti familjen. A kemi Vetëm dorez? Luani A kemi dorez? A kemi doreza çuna, shleni doreza. Shleni doreza, çikiça, doreza re, ça keni? Shtesë, ça keni? Shleni doreza, Babloku, çikiça. Shle dorez, jep një shtesë, jep një shtesë. Vetëm Jep një Luani shtesë, bo a keni punë. shtesë? Ja kapi për 5, s'patëm më. Si më qa më. Kampionat kup kup Gjermanie, që dush ti? Zgjidha. Champions League, kampionat kupë në top në art, e merr e merr Bastian Schweinsteiger. Pozitivitet. Popi, Pablo, do Thank you, bro. Hysaj, Tiron, Alex, zoti Nuk patëm. familjen gjithëve. Më fut në dorez, Zoti. faleminderit, s'ke qa bë. Ua, qa e kanë, po. Që ishte ky spektakël mi, çfarë na pas syt? Ujku Shijakut ka ngordhur, ka ngordhur në fushë të betejës, ka ngordhur, është i gjakosur atje, askush nuk i afrohet. Do shkoj ekspertiza ta nxjerrim me barrela. Ujku Shijakut është keq për momentin miq, është keq, është derdhur për tokë në fund, edhe pse ka luftuar shumë, por nuk ja ka dal, nuk ja ka dal, ishin më të fortë lojtarët gjerman. Pozitivitet. A do me lujtë e të po të të po shkure. O që e ka bo? Ti haj vesh me kryvune. Gjithë jetën. O të haj me gjithë leckë, si buke djathë, kush je dire, s'të llogaris fare. Natën, no, o koj, natën, o koj. Kryt zoti. Natën, gjithë, O natën. Van Damme, Kryt zoti vle. Gjona prapë, respekt. Shive, ajde këtë gjagji ti si do të rrisë. Të fus gjagji në kafaz ti do të zbus, do të bëj, unë do filloj të shi, biznesi im i ri do jetë do filloj të zbus dhe të shes ujq. Dajt për levreke, Ujq, ujq për shtëpi do i marr, O brek, se do i zbus, Mos typi edhe vetin qef. Mos typi vetin qef se ti shkun puplet as i pupël nuk le. E pe që të bonë, edhe e pe që s'keme. Të mora, mora anët, dola me kuror, i, jam kthy me renditjet Ballkanit, u futëm top 19 direkt, se qesh jashtë, qesh mend 22-23, e në të mora në finalen 2, a kupton? E pe që të bona. Pau! Ishte goditje strategjike, dashur miq. Tash, I tek loj, po, i tek loj më dy se do ikë, Prit, i tek loj të ikë. i tek loj me ty unë e- me pranoj vetëm në një rast. Të lujmë pak luftash. E ditë, unë jam Amerika, ti je Irani. Po ko pu, A pranoj të bëhesh Irani, a pranoj të bëhesh Irani vetëm për i loj. Po zoti, da hap si loj tek. Sot e mbyll live, një loj tek. Po jo. Mirë, unë jam, kam shef me qenë Amerika. Po, zoti. United States of America. A, loj më ty, America. loj më ty. Oh yeah, my friend. Po zoti, i loj tek, da hap si po jo. Po pra, ti je, ti je Bashar al-Assad. Hapi loj, hapi loj. Loja ty. Çuna dhe goca. Leni të rrjedhi loja. Tek loj edhe O njerëz mirë, tek loj. Tek loj t'ja morim, gjithë bashkë. Nuk ka si loj mo, kjo loj e funit do e mbyll live-in. Klev Hysaj, Tirons, e të gjithë patriot që morët pjesë, ju rujt Zoti familjet jo shtof Zoti bereqetin. Zoti bekof ku do jetoni. Ju që më respektoni e më nimoni sa keni mundësi. Ka dal për tre, dy tre vet nga i goditin herë tresh. Del dy herë herë treshi. Futmin herë tresh tani 15 sekonda, dy tre vet nga i goditje. 10 sekonda snipe. Tek lojo, nuk ka si loj tjetër më. Tek loj me, me këte kokë shkurrën. O Klev Hysa e të rujt zoti familjen. Njerëz mirë, sa më shumë like. Nuk ka si loj mo, loj e funit. Vetëm te loj du ta shkatroj. Si se qa të studiu, se ka ta që live-in, se qa bëm. Që të bëm atë dorën, Allah? Pse i qa duart ka telefoni? Unë s'u prek telefon. Ha? Që të pa? E të pa kush po të ndjek aty? Qa lloj armësh mund të kesh? Qa lloj bazuke? Nuk po ndaj live no mik, nuk vej asnjë mësedër. Po patën mundësi këto patriotë da e morën lojën. Ja rujt zoti familje. Tre lule njerëz mirë. A Tre keni lule mundësi? ragazzi, tek loja, luni të gjithë aty. Ma tronditni një herë ta rraf herë vetëm tek për tek, po të patët takat me rraf, po s'patët mos e vriti me jenë, se nuk dërrim të rraf të për natën. Supervivenca, Monxhela, Ela Ela 95, lujm të gjithë. Tek loja fundit për sonde dhe e para për këtë renditje. Jemi në vendin e 31 me pikët që janë gjujt. 45 sekonda. Popi! Gjithë Luajmë të gjithë, menaxhoni lojën. Në vend 18 Po njerëz mirë, 38 sekonda. Tani është mundësi me e morë lojën në herë tresh, se s'kemi doreza. Gjithë bashkë, o njerëz, 2-3 vetë në herë tresh, 30 sekonda. Nga i goditje me strategji se e morim lojën. Tek lojë është. Nuk ka si lojë tjetër mo, përveç kësaj loje. Këtë lojë du ta fitoj lojë tek. O Bert do të rryt zoti, 15 sekonda. Ai ai kom ja 2-3 patriot nga i goditi me strategji me tronditi e bë. 8 sekonda. O Klev Hysa, o të rryt zoti familjen. Vetëm tek pulla është vetëm Klevi. Kanë Ballkan. Ta shohin një çik ta shqiptarët e tjerë. Kush janë lojtarët shqiptarë që sillen në renditje të Ballkanit? Hajde këtu. Hajde këtu se i kam mungu kësaj klasifikimi. Këtu jam shpi time, unë, këtu jam klasifikim tim unë. Këtu jam ke baza ime unë. Qa ke që i bësë të qura? A do ujë? A do pi drogë të që ragazzi? Të po viza. Viz. O, kulo, më kaj patllakën shumë e kul. E djove. Ma të kush, e djove. Shiko të po fërkoj të rrit për para do të që e ka po donin. O zoti më dhe. Enver Hoxha do të po pi koka. O të hongër thonë me lukë sheqeri. O kul. Fole pra mirë, më gjë mu, më gjë shokun se. Kur them më fol mirë, fol mirë. Pse ka ardhur TikTok ti do njerëz të edukum ti këtu, po ti e di që ne këtu të qesim fare të klemrat, o vlla, ti që mirë që s'u fute. Ti e di që o terren i vështirë këtu, ujk, ik sa më shpejt, ujk, çaj malin, çaj, çaj, çaj ferrat. 5 sekonda ta fiki zhivën, mos e kruj me dagun, përjasht! Po! Pozitivitet, I am Kol Gjoka, këta janë bobët. Popi dhe supervivenca. Thank you, djema. Marum. Kam fitu. No, dhe mirë. Unë nuk ikën nga TikToku pa të shkatru ty me të shtrinje barkës, ta dish këtë jo. Ja, do bëjmë lojë me dënim kush. E, e, ja, e, i sekondë. E kam seriozisht. Jo, jo. Po ke bo lojën si të shishive. Lojë me dënim kush është shtri barkës. Barkës, herë mu të ikën nga TikToku. Mi, Me mi thy me dënim, telefon. a, a do luajmë me note me dënim kush është shtri njëri tjetrin barkës. Ata ma bytha. Me të shtri me barkës. Me kamer. Ata ma. Me hec kështu sikur, sikur i lidhim herë ka me durën e me hec. Me hec 6 metra, me të përdredh me barkës. Ata ma. Me të lidhën e kamën në durë. Ata ma të, të ta bëjnë e këtë herë që të prish karrierën e TikTokut. O supervivencë, të rritë zotin. Ishte kënaqësi, ë je shumë i dobët. Do, do të sistemoj, mëse vetë men. Unë o të kom bo ty të folsh me vetën tu në TikTok, o s'ka. Tu më ki. Mos u mërzit, kam 7 muaj nuk shoh rrjetet sociale. 3 ditë sa unë, 4 ditë sa u bone që A, jam do bo të ca thonë, lojë. kjo, kjo është arsye që ti nuk je aty ku duhet, ë? Mos e vrit mene më se këtu janë, unë të them do të shtri barkës, ka i di me të thonë. Okej. Unë jam, unë jam, unë jam gjyshi prap që do ta çoj live-in 10.000, 20.000, si gjithmonë. Edhe ty do të shtri barkës, vetëm duro, çështje kohë është. Do ta testosh shumë shpejt. Natë dhe mirë. Po njerëz, ju rujt Zoti, respekte, Klev Hysaj, Tironc, e të gjithë njerëzit që na nimun sa patët mundësi, Zoti ja shtoftë bereqetin. Respekte, Zoti bekoftë ju dhe familjet, natën.